shëndetësisë do të financojë organizatat jo fitimprurëse që merren me promovimin e gjakut, në mënyrë që gjaku për personat në nevojë dhe veçanërisht talasemikët të jetë i kontrolluar dhe i sigurt. Kjo deklarohet nga Ministria e Shëndetësisë Anila Godo në ditën botërore të talasemikëve. Qeveria na mbështet dhe pranon që ne të financojmë të gjitha organizatat jo qeveritare që do të merren me promovimin e gjakut. Është mjaft e efektshme dhe mjaft e rëndësishme të kuptohet që në këtë drejtim ne i mënjanohemi disi dhurimit me pagesë që gjithmonë e dim ka pas qenë një problem për gjak jo të sigurt. Kreu i shoqatës së talasemikëve u shpreh se pavarësisht përmirësimit të trajtimit për këta persona, shqetësues mbetet fakti se çdo vit lindin 20 fëmijë me këtë problem. Ndërkohë që në vendet europiane ky numër është pothuajse zero. Po të bëjmë krahasim me shifrat me vendet tjera në del e vërteta. Në këto vende, 1.8% e pacientëve janë mbi moshën 25 vjeç, kurse në vendin tonë, rreth 88% e pacientëve janë nën moshën 20 vjeç. Kryetaria e Asociatës Fëmijët Shqiptar, Zonja Liri Berisha, e pranishme në aktivitetin me rastin e ditës botërore të talasemisë, bëri apel që të gjithë të dhurojnë gjak, në mënyrë që fëmijët talasemik të mos e ndjejnë mungesën e tij. Në vendin tonë numërohen rreth 500 talasemik, të cilët kanë nevojë për mbështetje sistematike. Fondacioni Vodafone Albania me anë të një projekti do të ndihmojë 100 familje me individ talasemik. Në kuadër të parandalimit të ndërhyrjes së hershme, ato do të mundsojnë këtyre familjeve disa analiza me qëllim shmangjen e lindjes së fëmijëve talasemik në të ardhmen.